Zoti Bardhin, Zoti Gazbardhi më njoft mirë. Mm-hmm. Zoti Gazbardhi tini e bindur që nuk ka vajtur të kandidojë, nuk ka paraqitur kandidaturën. Situata kur Këshilli Kombëtar mblidhet për të zgjedhur ekzekutivin e partisë, sipas statutit, është e tillë. Është bërë kongresi i vetmi organ i konstituar dhe i zgjedhur është kryetari. Ata janë detyrimisht propozime të kryetarit. Kur statuti thotë ekzekutivi i partisë, sekretari i përgjithshëm dhe sekretarët funksionale të tjerë me radhë zgjidhen me votim të fshehtë, mes jo më pak se dy kandidaturash alternative, është detyrim në fakt i kryetarit, që është i vetmi organ që mund t'ja propozojë Këshillit Kombëtar. Është një shkelje e statutit edhe kjo, nga Lulzim Basha, kryetari i partisë, dhe sigurisht pranuar për secilit prej atyre që ka pranuar të kandidojë, dhe sigurisht një bashkëfaqësie e anëtarëve të Këshillit Kombëtar. Por që të shkojë dikush i biri derës kryetarit që ti thotë që kryetar do të kandidojë apo ti thotë Këshilli Kombëtar shikoj se dua të kandidojë dhe unë kjo nuk ka ndodhur kur, kjo nuk ndodh. Ata janë propozime, sekretariati janë propozime të kryetarit të partisë, ashtu sikurse është dhe kryesia e partisë. Kështu që është i pasakt zoti Bardhi dhe për mendimin tim është edhe i pavërtetë. Statuti në momentin kur thotë dhe kjo është e patolerueshme, kur thotë zgjidhet me votim të fshehtë, mes jo më pak se dy kandidaturash alternative, kjo nuk do të thotë që mund të ndodhë dhe ndryshe. Të pak të si jurist, zoti Bardhi këto nuk mund të thotë, dhe kjo është qështje vetëm gërme. Pra, emërimi nuk është... Kjo nuk është qështje fryme, kjo është qështje gërme. Pra, duhet të dish... Zgjedhje dhe jo emërim. Të shkruash me votim të fshehtë, mes kandidaturash alternative. Jo ndryshe.